është ushqimi i gjallë, janë këto sikur i thash, perimet e gjalla, frutat e gjalla për të pa pjekura kush është duke me kalu një smundje, kryesisht edhe që janë të kalu një smundje të rëndë, edhe kryesisht që janë të rrezikum shumë, prej sasisë sheqerit, ose mund të jetë diabeti, ose mund të jenë këto qelizat e smura për shkak të tumoreve edhe të kancereve, ata duan vetëm sheqer. Ushqimi i tyre kryesor është sheqeri. Jo hozi sheqerin, ju ke hek ushqimin e përditshëm. Pra mos fus sheqer në stomak. Dikush thot mjalta sa i shëndetshëm. Kur ti je i smur, kur ke këto probleme, atëherë në konsult me doktorin duhet një sasi dozim i mjaltës i përditshëm, po jo me kaluar dozë. Po. Se gjithçka që është e mirë me tepri nuk është mirë. Absolutisht. Pastaj natyra ka gjithçka. Mu më kujtohet ka rrojt e bimëve, ka filizat që mos harrojmë të thonë këtë punë e filizave. Filizat janë shumë të rëndësishëm. Se të mushin edhe me mikroelement, po të mushin edhe me atë ujin e gjallë që ne e kërkojmë si në trup. Unë për shembull e kam vesh që fëmijë, unë nuk i kam ditë këtë punë, por pastaj e kam lexuar të librat. Unë e kam vesh që fëmijë që çdo drekë, çdo darkët, kryesisht kur ha, ç'a mund të ha djath ose mund të ha ushqim tjetër ose xhellë të tjera, më duhet patjetër një kokër çepe molle, e ndamë në katësh edhe me hangër kështu. Jo me gremcu, po me hangër tamam, si ushqim gjallë. Po ajo çep ka ujin e gjallë brenda. Plus më ka vitamina, minerale të tjera. E kuqja apo kjo e bardha? Po edhe bardha dhe kuqja mirë janë gjithçka, edhe hudrat, se ne themi vjenera, po moment që nuk shkakton probleme, se ti mos do hash hudër, kur kesh ditën për me shku në xhami, apo në kish, apo në takim, apo në komunitete të tjera, se shkakton probleme për shkak të aromës e kështu me radhë. Po edhe aroma ka zgjidhje. Unë kur isha në Prishtinë, kur jetoja në Prishtinë, me ato miq tonë, ishte koha e Covidit, atëherë edhe haja hudër me bollek. Edhe shqetësoheshin ato miq tonë, sepse thonë, prof, ke hangër hudra? Po i thash, po si e ditë ti? Po vjen era. Edhe fillova të studioj se si me hes erën e hudrës, edhe hiqet aroma e hudrës me majdanos, edhe me mollë jeshile. Të dyja në kombinim. Pasi të kesh hangër hudër, merr ca majdanos edhe e përtyp si çimçakes, apo ndërsa të kalojë krejt e langu. Nëse merret si shtup ajo, atë hellat pjesën që janë fibrat. Plus edhe mollë jeshile që nuk është e amël. Është si e thartë ajo mollë jeshile.